Mirë, jemi rikthyer sërish së bashku. Jam në studio me zotin Edvin Kulluri. Faleminderit Kulluri për kohën. Redi Ramaj, faleminderit. Besnik Camaj, e kam Canaj në lidhje direkte? Blerim Canaj, ndjes, ish diplomatin. Zotit Canaj, faleminderit për kohën tuaj. Në fakt, unë do doja një koment nga ana juaj edhe për fjalimin e kryeministit Rama në OKB dhe gjithçka u krijua aty, po fillimisht do t'ju pyes edhe për një deklaratë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës të bërë vetëm për para pak minutash lidhur me situatën politike në Shqipëri. Kështu që besoj është okay, do ta lexoj unë dhe do ta keni më të qartë. Atëherë, edhe një tjetër, përpara se të marrë mendimin e kullurit të Redit edhe të zotit Canaj, do doja fillimisht të rilexoja deklaratën që kanë bërë vetë në fakt Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Konkretisht, janë shprehur, Shtetet e Bashkuara të Amerikës besojnë se institucionet demokratike funksionale, përfshi një opozit, janë jetike për çdo demokraci të shëndetshme. Shtetet e Bashkuara takohen rregullisht me komisionet parlamentare në lidhje me legjislacionet kyçe, të tillë si dhe për avokatin e popullit, kujtoni që e përmendi Gazmend Bardhi në Kukës për gazetarët. Ky është një rol i rëndësishëm në reformën në drejtësi, pra roli i avokatit të popullit. Më pas vijon, dhe kjo është pjesa që lidhet me Partinë Demokratike dhe pjesën e brendshme. Nuk është roli i ambasadës që të zgjedhë se kush e udhëheq partitë politike në Shqipëri. Gjithashtu, nuk e kemi ndryshuar pozicionin tonë në lidhje me individ të shpallur non grata në Shqipëri dhe nxisim të gjithë aktorët që të shqyrtojnë me kujdes angazhimet e tyre me figura të tilla. Kulluri, a është një mesazh i drejtë për drejt për Gazmend Bardhin? Ne në filozofi i referohemi disa, po themi, kolozve të mendimit në raport me etiketimet që i bëhet njeriu. Dhe ka dy kategori. Person, pra njëri me personalitet, me inteligencë, që e njohim si të tillë, person, pra. Dhe tjetra është individ. Fjala individ përdoret edhe për objekte materiale. Për shkak Kanti e thotë mund të përdoret fjala individ edhe për karrige, edhe për tavolina, edhe për gjuha që përdor. SBA-ja, kemi qartë. As duke e përmendur zotin Berisha, konfirmon dhe njëherë qëndrimin e tyre të qartë, të prerë, të pakthyeshëm që zoti Berisha për ta është non grata dhe nuk duhet të jetë pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Pra, situata nuk ka ndryshuar asgjë në këto dy vite. Për ta, nuk do ketë marrëdhënie me zotin Berisha dhe nuk do ketë marrëdhënie në një kuptim miqësor me Partinë Demokratike për sa kohë zoti Berisha është pjesë e atij grupi parlamentar. Okej. Zoti Bardhi këtë e ka ditur, e ka votuar, e ka nxitur, ka rezolut të shkruar prej tij. Ka qëndrime si sekretar i përgjithshëm prej tij dhe kemi thënë para dy javësh po këtë studio se jemi mbas dy të hënash. Pikë një debat tjetër që do ndoj shumë që nuk kanë rënd kushtet për të cilat zoti Bardhi ka ndryshuar mendim. Pra nëse SBA nuk do marrë tjetër qëndrim do kishin hequr non gratën statusin e të pa dëshiruar që i kanë dhënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është marrëdhënia atyre me Sali Berishën. Nuk ka të bëjë kjo as me prova. Po mirë, ne nuk kapemi të Berisha, ne kapemi të Fjalia. Rishikoni pozicionet tuaja pra angazhimin me persona të tillë. Po pra, rishikoni do të thotë që tash problemi është që zoti Bardhi, a mund ta rishikojmë qëndrimin e tij? Sepse jo, zoti Bardhi tha Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ndërkombëtarët nuk kanë ndërhyrë në këtë lloj marrëdhënie dhe jo, jo, zoti Bardhi ka thënë më keq se kaq. Për mendimin tim ka gënjur, dhe s'kam se ta fshehë, kam thënë hapur publikisht, kur ka thënë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë më të interesuar për një opozitë bashkuar, këtë latë kuptoj, se sa që është në ngratës. Dhe unë bëra një pyetje, cilët Amerikan ka takuar zoti Bardhi, se rezultoni nuk ka takuar asnjë Amerikan në lidhje me këtë çështje. Pa tjerë, pasaj, mund këtë takuar një turist Amerikan, shërë Skënderbe, apo në plash, kjo është tjetër çështje. Nuk ka të bëjë me qëndrimet e Shtetet e Bashkuara, Departamentit Shtetit, lidhur me edhe njëherë qëndrimin e qartë të prerë që mund t'jetë i gabuar. Për zoti Berisha nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Redi, po. Unë shoh të deklarata Shtetet e Bashkuara që qëndrimi është krejt i njëjtë me atë çfarë ka mbajtur që në fillim Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Deklaratë korrekte, deklaratë e cila normalisht ka dhe mesazhet e saj, siç ju po doni të dilni, pra ta nxirrni si gjithë si skem. Dhe është krejt e natyrshme për një ambasadë të mbajë këtë qëndrim. Pse e them? Sepse ne konsiderojmë vetëm deklaratat e Shtetit Bashkuar të Amerikës, por nuk konsiderojmë jetën parlamentare dhe reale dhe faktorët real që janë sot në parlament. Unë nuk shoh se ka një ndryshim as zotit Bardhi qëndrim me non gratën apo me zotin Berisha, nuk shoh të ketë një qëndrim Shtetit Bashkuar ndaj zotit Berisha.
dhe nuk shoh që duhet të ketë kujdes dikush për qëndrimet e tij. Çdo person i cili ka marrëdhënie me Zotin Berisha në formën për cilën Shtetet Bashkuara të Amerikës e ndalojnë, kjo është e kuptueshme dhe e ditur, por deri tani të veprosh me grupin tënd opozitar apo me deputetët të cilët mendojnë njësoj si ty, është kreet opozitarizëm dhe marrëdhënie normale parlament. Pse thot fjalin, nxisim të gjithë aktorët që të shqyrtojnë me kujdes angazhimet e tyre me figura të tilla. Nxit dhe pushtetin të shqyrtojë marrëdhëniet me figura të tjera. Çfarë ka pushtetin me këto figura? Siç ka me figurat non-grata të tjera, me persona të tjera. Pra, thotë se përmendur Berisha, mund të ketë lidhje për shembull edhe me Tom Doshin apo me non-grata thot, prapë me të gjithë non-grata që janë Tom Doshi, Zoti Dako etj etj, ka njerëz dhe të pushtetit që janë non-grata. Pra, çdo kush duhet shikojë marrëdhënien e tij me këtë njerëz. Ti e di që është për Partinë Demokratike kur thotë kush roli ambasadës të zgjedhim kush udhëheq partitë. Ka dhe një element tjetër që është konfirmuar iniciativa për avokatin e popullit, pra për të ndërmarr veprime opozitare apo veprime kukës. Pikërisht, pra dhe e konfirmon dhe ambasada amerikane, pra më duket deklaratë korrekte. Tani pse mendon që deri këtu jemi dakord të dy bashk, nuk është roli i ambasadës që të zgjedh se kush udhëheq partitë politike në Shqipëri. Kjo është PD-n. Është e pamundur. Kjo është për PD-n. Dhe është e pamundur. Okej, okay, po kjo fjali është për PD-n. Zoti Berisha është faktor sot i opozitës i rëndësishëm. Jemi deri te PD-ja këtu. Tani pse mendon që deri këtu gjithë reagimi është për PD-n, pastaj këtu është edhe për qeverinë, thua ti se? Sepse zotria, më duket e prezantua diplomat, po? Është e ka. Ja, do të thot pastaj në fund, prandaj lash në fund se ai mund ta japim më. Do thot shumë mesazhe, dhe ata kanë thënë shumë mesazhe në pak rreth. Por kanë qëndruar korrekt në qëndrimin e tyre të mëparshëm dhe në marrëdhëniet që kanë midis opozitës dhe, ta pyet zotin Canaj, dhe grupeve të tjera parlamentare. Është një mesazh i drejtë për drejtë për një pjesë dhe për zhvillimet që janë duke ndodhur për shkak se Bardhi po afrohet drejt Berishës dhe po zhvillon takime dhe të tjera, apo është për të gjithë non-gratat? Po, tash, natyrisht ne dimë se nuk është ala për në... Jo, shkëputet audio e zotit Canaj, nuk e dëgjojmë mirë në studio. Regjia, na e rregulloni dot? Se na shkëputet fjala. Po, e provojmë tani? Ndjes, zotit Canaj, po. Jo, s'ka problem. Tash, nuk është çështja vetëm te Berisha, për shkak se nuk është vetëm Berisha, një person i Shqipërisë non grata. Do ta shikojmë në më të qetë, për shkak se ka dhe shtë person atje non grata për shkador ka Amerika, po flas për botën, për një tolerancë në raport me Berishën, por të është tolerancë të tjerë. Dhe natyrisht, që Amerikanët qëndrojnë pa vendime të tyre, dhe natyrisht që nuk e përkëtat në asë një hap, po them, këtë do që është në përkëratje të Berishës. Ne e kuptojmë, pas ne që jemi prenda dhe e kuptojmë që Berisha me sërat e ka një par forse politike, mirë po kjo në felezitim atë që të përkrahë. Kjo është paka shumë mesajë po thua, jo, kuptova unë logikën, po mirë, këtë gjë besoj, Gazmend Bardhi dinte edhe për para, këtë pjesën e... E shetë drejt për drejt dhe të ketë një qëllim të caktuar si mesazh, ndryshe nga për shembull të shmuda shojnë të tjerët që non-grata nuk është se ka një emër mbrapa Sali Berisha, non-grata ka shumë persona në Shqipëri dhe ti e di eksponent politikës. Tani, nga personat që është pa non-grata, njëri më me influencë, dhe që mund të ndikojë në zhvillimin e politikës në vend, patjetër Zoti Berisha. Zoti Dako përjashtohet praktikisht nga diskutimi politik për sa kohë është i paraburgosur me një akuzë të bërë nga prokuroria e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsion. Flis jashtë të skenës politike pa. Sot. Ngelen Zoti Doshi, Zoti Berisha dhe dikush tjetër nuk e kujtoj. Pra, thelbi i çështjes sot është Zoti Berisha. Pra, si faktori më me ndikim politik non grata në Shqipëri dhe lidhur sidomos me debatin që po bëhet sot për përfaqësimin. Po Berisha thot që ndikim pati dhe Tom Doshi në Shkodër. Të lutem. Politik. Të shi, pa tje, zotë, Tom Doshi ka shumë më pak vota se sa opozita. Nuk është ashtë ndiku sa Berisha, në politikë. Zotë Doshi nuk pretendon të drejtojë Partinë Demokratike. Dhe zotë Bardhi nuk ka shkuar të zotë Doshi për cilë problemin e bashkimit opozitë, se zotë Doshi është në majorancë, nuk është opozitë. Tani nësa do që të bëjmë shmange bisede, realiteti është kjo dhe thelbi qështës është kjo. Pra, fati i Partinë Demokratike dhe marrëdhëniet brenda opozitës. Së dyti, zoti Bardhi, përveç kalkulimit gabuar që ka bërë në raport me qëndrimin e SBA-ve, që është i pandryshuar, ka bërë një fall tjetër, le të themi, sepse ka menduar që bashkimi me zotin Berisha ta bën opozitën më të fortë. Bashkimi me zotin Berisha nuk e bën opozitën më të fortë. Opozita ka qenë
po këta njerëz pak a shumë në 2017, në 2021, në 2019 dhe i kanë humbur zgjedhjet. Këtu Partia Demokratike nuk ka humbur fillin se është për çfarë Bardhi me Bashën apo Basha me Berishën. Është sepse nuk ka funksionuar si opozit që të ishte alternativë konkrete, reale ndaj kësaj qeverie. Po idenë arriti ta krijonte sikur kishte një farë mbështetje nga ndërkombëtarët për lëvizjet që po bënte Bardhi. Kush, ju më është gënjeshtër këtë, po them ka gënjur publikisht. Dhe kam përshtypjen që nuk është era parë. Edhe kur ka insistuar që zoti Basha nuk ishte kryetar partie, ka bërë një faull juridik të rëndë, të cilin e kemi thënë prapë të studio që Ilirian Celi Bashi i dha dhe një leksion në atë moment kur tha që funksioni nuk delegohet. Funksioni ekskluziv. Dhe ky është parim doktrinar, juridik dhe administrativ pa? I pa të të sushëm, të e them dhe nga eksperienca në administratën publike dhe eksperienca gjatë politike. Redi? Unë nuk shoh se kusht falli politik, me gjithë respektin me zotin Kulluri, kur nuk kemi opozit reale sot, opozit përfaqësuese. Grupimi më i madh sot i opozitës është i qartë, ka dalë në disa zgjedhje, me non grata, pa non grata, kjo është problematik tjetër e cila do zgjidhet. Edhe se interferon te mikrofoni. Në moment të dytë, por sot politikisht dikush duhet të dilte përmbi zotit Berisha dhe përmbi zotin Basha, sepse të dy kanë problematikat e tyre për të drejtuar opozitën. Dhe lëvizja zotit Bardhi duhet kishte lëvizja jo vetëm e zotit Bardhi, që është për të përshëndetur, por dhe personave të tjerë brenda Partisë Demokratike për të dalë përtej kësaj vorbule, në mënyrë që populli opozitar të përfaqësohet. Po ne dimë çfarë duhet, po themi çfarë kemi tani. Sot, pas mundësisë së ne kemi sot një lëvizje brenda grupit parlamentar, e cila është lëvizje pozitive për t'i dhënë shtys opozitës. Ne kemi problematika shumë vëllai në Shqipëri. Problematikat lidhen me gjithë histori, tenderash, koncesionesh, problematikat më dha e keqeverisje, varfëri, gjëra që duhet të ecin përpara. Nuk mund të ecin duke mbajtur opozitën me tre fraksione apo me pesë fraksione. Kjo i shërben pushtetit. Nëse duam të ecim mbas pushtetit, po, është lëvizje shumë e mirë. Dalim me 10 fraksione të opozitës dhe mos. Deri këtu tani unë jam dakord me ty. Pra, bëjmë gjithë bashkë thua ti që të mundim Ramën. Kur kanë qenë se kanë mundur, po e zëm që e mundin. Tani SBA-ja thot, SBA-ja e thot, po. Perfekt, jam dakord, pra jam dakord, mora të mirë qenë që këta fitojnë. Për kryeministër zoti Berisha. Jo, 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 jam shumë dakord me ty, pra, e mora të mirë qenë që fitojnë. Po e marr të mirë qenë që fitojnë të gjithë bashkë, po bashkuan. Tani aty thuhet, nxisim të gjithë aktorët që të shqyrtojnë me kujdes angazhimet me figura të tilla. Pra problemi këtyre që ndronte non gratat. Nëse dikush e përkrah zotin, qendrimi im është i tillë. Nëse dikush brenda sot e përkrah zotin Berisha për kandidat për kryeministër, atëherë ke shkelur të marrdhënia me SBA-n. Të flasësh me deputetin tënd të opozitës nuk është shkelje e vijës kuqe të SBA-s. Ky është kundërshtrimi im personal. Ai është shpallur kryetari PD-s. Jo, më shpallur dhe Basha kryetari PD-s, po skemi të qartë. S'është regjistruar që gjykat, sot është në gjykat, janë 20 kërkesa në gjykat për këtë. Tani edhe një herë, pa flasim juridikisht. Berisha është zgjedhur kryetar vetëm Celi Basha, një zotin Basha. Po pra, atë diskutimi i Bardhit është më kohë më i pavlerë. Se është vetëm Berisha kryesisht. Ai është deputet i parlamentit dhe po vepron brenda parlamentit. Ka një grup parlamentar brenda ai po vepron as në rrugë as në Partinë Demokratike. Po jo, mos e janë përjashtuar 50.000 anëtar. Zoti Basha ka përjashtuar 50.000 anëtar. Ka përjashtuar 28.000 për atë punë. Mos e hapim të diskutim se 50.000 anëtar, pra nga 75 dolën dhe thon 50.000 janë përjashtuar. Kjo s'ka logjikë. Ju e dini që Gazan Bardhi ka përjashtuar 28.000 anëtar apo se dini? Jo, ne di kam pa të gjitha lëvizjet dhe më duket pa logjik veprimet që kanë bërë të gjitha palët. Shof zoti Berisha, që zoti Basha, që dhe persona të tjerë Partisë Demokratike. Që dhe disa individ që nuk dalin, nuk kanë guximin, dalin për te Bashës dhe Berishës. Së është momenti me dalë për te këtyre dyve, mendoj. Ta këshim bërë pra. Grupi deputetve që nuk kanë qenë pjesë e dy palëve në konflikt, ta që të temi gjera troqë, në politikë, në duhet të plasim për gjera konkrete. Tori kishtë... Po pra, konkrete, lëvizja është konkrete. Mi dashur, në palë, se hera parë që jemi studi bashkë. Personalisht nuk kam lënë asnjë gjë pa bërë për gjetjen zgjidhje për këtë krizë partike. Është shumë mirë, ti ke qenë zë i fortë. Praktikisht po e diskutoj këtë pjesë. Po diskutoj vetëm, po diskutoj. Ka zëra që s'ndihen fare, po diskutoj tjetër gjë, nuk po diskutoj rolin tim, se nuk flas për veten kur, po flas tjetër gjë. Janë dhënë të gjitha opsionet. Dhe nuk ka pasur përkrahjen e atyre që sot flisim me këto që kemi tani. Ne jemi opozita, pra këtë po themi. Tani përveç ne kemi realitet. Partia Demokratike ka marrë 105.000 vota, që për mua patjetër merr më shumë vota se nuk në zgjedhje lokale. Në zgjedhje lokale normalisht do votohet më shumë se s'kan pas kandidat në 50 bashkitë lokale, më nuk është bërë fushat. Mos ta bëjmë të analizë, është analizë shumë e gjatë. Po mirë, do të punojmë për rezultatin. Kam shumë vite, kam një kohë gjatë. Jo, analizë gjatë, s'është. Rezultati s'është favorin tënd, do i thuash kullurit, pa. Jo, s'është në favor. Në rregull. Rezultati se kem favor sot. S'ka ndonjë. Yes. Atë. Ka një krah tjetër që në një koalicion të tërë
realisht, bashkë me Partinë e Lirisë dhe disa partitë të vogla, dhe me vota të Partisë Demokratike Zyrtare, mos harroni kur në mirë ditë, në shumë bashki që janë fituar, që janë bashkuar dekët poshtë, kanë marrë 500 vota që nuk janë 500 vota të Salibërisës, siç duan ta shesin këtë mendim. Që të jemi qartë. Janë vota opozitare që në këtë rrethan shkuan vota atër. Opozitare. Ashtu. Tani, rritemelimi thotë që këta nuk ekzistojnë hiç. Kjo nuk shkon. Kush thotë se ekziston? Këta të rritemelimit nuk ekzistojnë fare, nuk ka Partidë Demokratike, Partia Demokratike është Sali Berisha. Është minorancë. Edhe ata vetë. Është minorancë. Këta thotë po pra, ekziston, është minorancë. Po pra janë më shumë vota sot atje. Po ti mbledhësh të dyja palët e votave edhe me Partinë Demokratike zyrtare nuk fitojnë zgjedhjet. Sepse çështja e politikës nuk është çështje matematike, është çështje morale dhe modeli. Një sekond brenda opozitës, kjo është logjika shumë e thjeshtë. Nuk e bën ata. Ishin 15 deputetë të pavarur. Ose dim ata, nuk e dim. Këto janë faktet, por kanë një vit të gjysmë. Pasi shkuan atje për të dhunuar të mbledhje. Mirë, ta mbaroj. Kanë një vit të gjysmë, këta që nuk kanë qenë as me Bashën, as me Berishën, që nuk kanë bërë asnjë kokër pune. Problemi është çfarë i gjithë klimës së krijuar brenda Partisë Demokratike. Unë po flas për rritjen e njerëzve, më që ngritot ju, se unë kam ditë që s'kam bërë gjë. Dhe ajo kam bërë thirrje që të ndërmarrin se aty po ti nuk e kam bërë. Ktu ka një problem shumë të madh. E para punës, lëvizja e Bardhit nuk është morale, sepse kjo e sotshme është babë e tregoj qartë. E dyta, vetëm lini pak. Ju do të të lë, vetëm të kërkoj ndjesë zotit Cana, ja vetëm pak minuta zotit Cana se do kaloj te KKB-ja. E dyta. Se më ndërprerë tre herë. E dyta që është shumë e rëndësishme. A ka një projekt politik rithemelimi? Në qoftë se ne, do flasim sot prapë. Tenderat, krimi, korrupsioni, hashashi, droga, lojët e fatit. Okej, gjitha i dim. Disa kemi që kemi të nëtanë. Tenderat dhe shkelit. Jo, do të thoni prapë se njerëzit presin nga ju që jeni opozitë. Do të kemi parasysh një gjë. Nëse ti bën të njëjtin eksperiment, të njëjtat kushte, me të njëjtat. Do mbas është prapë njësoj. S'është janë të njëjtat kushte, kemi ndryshime shumë të vëllaja. Jo, ka ndryshime. 14 maj ka qenë ndryshim jashtëzakonshëm. Tani ti mori mesazh 14 maj. Që kjo lloj opozite nuk funksionon. Mesazhin e morën vetëm grupimi i zotit Basha, se unë nuk pash të mesazh tjerë. Do flasim për shifra. Për shifra po. Shifrat janë është zoti Berisha është minorancë. Edhe një herë. Po pra po, zoti Berisha, zoti Berisha vazhdon do të bëjë një garë kush më i madh, ai apo Basha. Unë them që opozita, zoti Berisha ka agjendën e vet, më kush është agjenda Partisë Demokratike? Nuk kam të hyr. Tash. Jo, dakor. Si zoti Berisha kanë punuar ti, nuk e di, mbas e ke parë televizor. Televizor vetëm. Ah, shumë mirë. Atëherë, ka mbaruar po, bon analizë nga televizori, po, s'ka nevojë të jesh. Ka mbaruar ai cikël politik. Zoti Berisha në momentin që humbi vitin 2013, e kam thënë para 2 vjetësh, nuk duhet kthehej më në rolin e liderit të partisë. Po më thot, as Berisha as Basha, pse s'është një tren. Tani zoti Berisha nuk dëgjon. Do të vazhdoj, thot, unë jam opozita. Biles të gjitha ata që janë aty, thonë Berisha është opozita. Biles shuajnë dhe veten e tyre, i heqin dhe vetes në një atribut që mund të kenë. Ja ta mbaroj pra se po mbaroj fjali edhe mund të them në gjë. Po, okay. Po s'mbarova me. Ka pra përfundoj kulluri. Atë. Nuk i kam thënë. Kurse ton 100.000 vota janë, tu kemi pra dy realitete. Kemi 100.000 këtej, po themi edhe 250.000 ande, 200.000 te 300.000 ande me Sidoni. Të dyja bashkë nuk janë zgjidhje. Kjo e Bardhit nuk i jep zgjidhje situatës. Pse? Për çfarë arsye? Sepse para punës. Në momentin që nuk ka asnjë princip moral ku mbështetet si veprim, jo, kjo është e diskutueshme, domthonë, është mendimi jot, po është diskutueshme. Edhe moraliteti i diskutueshëm është, përvarësisht si është e botën. Unë e shoh me moralitet. Patjetër. Gaz Bardhi është, pa, Gaz Bardhi nuk ka moralitet, thotë është pragmatist, po e gjykoj unë po. Jo. Patjetër, janë vetë çdo më i vjetër se Bardhi politik. Jo çik, shumë i vjetër. Dhe këto lëvizje pindarike, sande e këtej, pa ndonjë arsye morale dhe politike, bëjnë figurë të keqe, prandaj kanë hyrë dhe amerikanët sot. Se unë këtu duhet mbetem te ajo amerikanëve pra. Po pra, që thonë s'kemi ndryshuar qendrim. Kushtet, pra, Bardhi nuk na ka shpjeguar çfarë ka ndodhur që ai ka ndryshuar qendrim për të njëjtën çështje ku ka mbajtur qendrim krejt kundër, ta themo çfarë po ndodh sot. Janë një grup deputetësh që ngelen pa punë, po nuk urreshtuan, siç mendojnë ata, tek ai kraqë më shumë. Po vetëm për të bërë deputet në 2025. Po ka asgjë parimore këtu. Se po të kishin besim. Çfarë është ajo edhe për shkak? Po kishin besim. Është opozita më janë dhe 2 vjet opozit. Çfarë bëjnë? Do qëndrojnë, do qëndrojnë midis Bashës dhe Berishës, nuk ka kuptim fare. Do të zgjidhen Berishën atëherë. Jo, s'ka zgjidhur Berishën, ka vajtur. Ka vajtur si palë te Berisha. Berisha i ka konsideruar, është grupimi Bardhi Berisha. Nuk është më Berisha. Po jo, nuk është, po e konsiderojnë qytetarët, po e konsiderojnë opinioni. Pra dhe e ke del edhe thjesht po ta marrim,
del Bardhi Berisha, nuk del më Berisha. Është një avantaj për mua si qytetar, si votusi për Partisë Demokratike. E shoh që, ka një lëvizje tjetër për te dy poleve shekullore që dritqojnë. Në mua, personalisht, unë jam shumë i gëzuar që zoti Berisha sot ka Bardhi në profesus në vetë politikë. Po s'ka lidhe me profesus, për mua. Është profesus. Pa, ti kemi ironik, kjo s'ka lidhe me të bërë si jo, jo, e kemi ironik. Unë jam shumë i gëzuar që sot marrë një profesus askën, ti e njëmë shumë mirë. Që marrë një profesor do të asnjëri, zoti Berisha. Si? Sepse në ndërson Bardhin, pra da e ka ironik. Bardhin Berisha. Po ti se sa po the Bardhi. Po të them që ka vajtur si faktor brenda për faktorin kujt? Brenda opozitës. A janë deputet të Partisë Demokratike të dalë? A janë gjithë Partisë Demokratike? Një sekond. Një sekond. Këta deputetë. Ju Basha nuk ka marrë, se po e them ju se Basha nuk ka marrë as shenjë, as zhenjë, as shenjë falas, as mediun asnjë, edhe palatat e vet, as zotin Idrisi. Edhe një herë. Atash edhe një herë. Nëse këtë po them, ne do arrim tek një opozitë që grinden kush ka më shumë vota, ja pasaj sot më shumë vota. Jo, më nuk po diskutojmë se kush ka më shumë vota. Kush do të thotë se nuk do të jetë pafundësisht debati për PD-n, se nuk duhet fare debati për PD-n. Ata më shumë se kanë fare si tem. Do të thotë vetëm për SBA tani. SBA-ja nuk ka asnjë ti nuk e shesë mesazh për Bardhin, kaq më thuaj. Patjetër nëse është brenda grupimit Partisë Demokratike. Pra kemi një grupim të madh, zoti Berisha është aty dhe kjo e ka treguar prej 2 vitesh tashmë. Që vetëm një moment, se do të pyes kulluri për statusin. Zoti Canaj, në cilat momente vendosin Shtetet e Bashkuara të Amerikës të ndërhyjnë me të tilla lloje deklaratash, kur e shohin që duhet një pozicionim i tyre apo ka një politikë që ndiqet? Jo, tash te kemi një mos që e kemi një situatën globale që ka ndryshuar komplet. Ne kryesisht shikojmë po shumë edhe ne ato për pasë problemi i çështjes. Jo, vetëm një moment, zotin Canaj, regjia ju do ta rregulloni sepse unë nuk e dëgjoj fare zotin Canaj, i shkëputet zëri gjithkohën. Rregulloni zotin Canaj, në mënyrë që ta kuptoj komentin që ai është duke bërë dhe më jepni njoftimin që ai është gati, sepse është e pamundur nuk dëgjohet më shumë shkëputje në studio. Fjalën e fundit, vetëm për çështjen e qendrimit Amerikës. Po atë thashëm, po të marr një shembull. Sot, në orën 17, për shkakun, Partia Demokratike do prezantoj qëndrimin e saj me kodin zgjedhor. Ktu është një bank prove për të dy palët. Ne themi që duan listat hapura. Zoti Berisha vazhdon insiston që ndryshimi kushtetues 2008 dhe listat e mbyllura janë një gjë shumë e mirë që në fakt kanë shkatruar përfaqësimin politik demokratik në Shqipëri. Unë them se këtu duhet bërë debati. Çfarë do marrin përsipër? Palët ti ofrojnë qytetarëve. Nëse ti del me qytetarë, do thua, kanë dalë Mercato, këtu peshkoj Gazbardhi, këtu njërin, këtu tjetrin, kjo nuk është debat politik. Kjo është debat vetëm për të votat që dhan Ramës. Kjo është debat për rritjen e pagës të gjyqtarëve. Kjo është debat se gjyqtarët janë Ramës. Votat po. Po Ilir Meta ka mendim tjetër. Po ti ju kam thënë unë protestë 2 mars. Unë po them se qytetarët si vllai sa në mes, sepse kanë 3 vendime që kanë dhënë kundër opozitës dhe deputetëve të tuaj. Kush qeverisë? Kush? Ku cili vendim? Ma thoni. Të gjashtë para. Po okay. Edhe për çmimin e ushqimeve e lanë varur dhe për naftën e lanë varur, nuk vana si vendim dhe për ndërtime pa leje i dhënë në favor qeverisë. Të lutem shumë, nuk do të tasash për pallate për leje për tu kush vazhdon në Tiranë sot tani. Ta lëmë të se moralin e këtyre e njoh mirë. Edhe kush pastron para në këtë vend, edhe kush ka miliarda në këtë vend. Po pra. Mos bëjnë mua burra ndeshëm këta asaj themeli me asnjë tjetër, se e njoh mirë. Jo, s'po bëj asnjë burra ndeshëm, po tregojnë kush po bashkon votat me pushtetin. Zotri, votat në pushtetin i ka bashkuar në 2008-ën zoti Berisha me Edi Ramën për të mbyllur listat, një. Dhe se ka kundërshtuar njëri, ka kundërshtuar brenda Partisë Demokratike. Është gabim, pra ti ke shënuar më fare. Okej. Kam qenë, s'kam qenë. Sa që jam afër. Nuk kam qenë parti dhe akoma thoj sa ditë. Me këtë dëm madh që është bërë demokracisë shqiptare, duke prodhuar korrupsion dhe arrogancë nga qeveria, zoti Berisha vazhdon thoj sa ditë thotë kam bërë mirë. Unë nuk di demokracinë në listë mbyllura. Nuk mendoj kush ta heqin. Antarët e Partisë Demokratike. Ata që ka atyre të qarë, këta të shkretët, po kapën i thërime janë të lumtur shumë asë Berisha. Kjo është për të këshu e keni edhe onë Partia Demokratike, 3 vite dhe Basha dhe Berisha ka sjellë në këtë pikë. Të them drejtën... Tani duhet diçka të lëvizi. Po pra, të shqipu, duhet të ndajmë mëndin. O jeni prej palë të tret, jashtë të palëve, ose jeni andej, se duhet qartësi politikë. Basha është vazhdimi së Liberishës. Këtë i them edhe Basha to, nuk është palë tret. Po manë qëndrime të tjera, dhe duhet të tregoj që nuk është vazhdimi së Liberishës, dhe po e tregoj. Jo, okay. Se do kaloj edhe tek OKB-ja. T'ia marr mendimin zotit Canajt, kërkoj ndjes kulluri, ja? T'ia marr pak mendimin zotit Canaj për atë që ju pyeta më herët. Kur vendosin të ndërhyjnë SBA-t me një deklaratë? Ato që deshta të them është që tani e kemi një situatë komplet tjetër gjeopolitike. Nuk është më bota si kur para disa, para 2 vjetëve, viteve. Dhe ka të bëjë gjithmonë me çështjet e sigurisë. Rreziku që ndronë atë që
prishja e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më nuk kuptohet vetëm si prishja e marrëdhënieve me vetëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por me Perëndimin. Se po e them këtë, për shkak se më Amerika nuk ndjek një politikë të jashtme sikur të stilit të Trump, që në kuptimin e asaj që ne jemi faktor apo fuqi në... Por si është tani? Tani është fuqi e përbashkët e evropiane, fuqi e përbashkët perëndimore. Të gjitha... funksionon jo si një e vetme, thoni, por në bashkëpunim me Europën e me të gjithë faktorës? Nuk ka të bëjmë, sidomos pas konfliktit në Ukrainë, nuk ka të bëjmë vetëm me Amerikën. Jam shumë i sigurt hipotetikisht të them. Sali Berisha e merr udhëheqjen e partisë, bëhet kryeministri Shqipërisë, do ta ketë fatin e njëjtë sikur Albin Kurti tani. Si Albin Kurti tani po thuaj i izoluar. Po pikrisht. Në këtë rast nuk është i izoluar më vetëm Sali Berisha, por do të jetë izoluar edhe Shqipëria. Do të thotë natyrisht që amerikanët kur marrin një vendim të tillë, nuk e marrin pas vetëm pa marrim hajt. Është pak sa më e gjerë se sa. Nuk është puna vetëm të fitosh, po më thoni, po është puna çfarë do bësh për vendin dhe a bën dot gjë për vendin duke qenë në të tilla situata. Kjo është aty është fundimi. Si për shkak se ne tani jemi në një situatë nuk të i shohim gjërat vetëm brenda se si do duken. Se tek e fundit shtetet e vogla, të të ditë që varë, jashtëzakonisht shumë edhe nga politika e jashtë. Për varë të shtetëve të vogla, politika e jashtë, dhe lidhët edhe me ekonomi, në përgjema një të gjitha porët e jetës, dhe ta kesh një kryeministër, i cili do të izolohet, ajo automatikisht të kuptohet si izolim edhe të vend. Me kuptova qartë. Mirë, do ndjekim në këtë çast se duhet të shkëputem nga tema e Berishës, falenderoj shumë për opinionin. Do ndjekim një material lidhur me atë çfarë ndodhi ditën e djeshme në debatin e drejtuar nga kryeministri Rama, që ishte nisur për të mos qenë një debat në fakt, por përfundoi i tillë kjo për shkak të marrëdhënieve mes Rusisë dhe Ukrainës dhe ndëryrjes së kryeministrit që drejtoi Këshillin e Sigurimit. E shohim pak bashkë çfarë ndodhi dhe kthehemi ta diskutojmë. Debati i hapur i nivelit të lartë në Këshillin e Sigurimit në OKB, i drejtuar nga kryeministri Edi Rama, filloi që në minutat e para me një përplasje mes tij dhe përfaqësuesit të Rusisë. Gjithçka nisi pasi kryeministri Rama lajmëroi se presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelensky, do të mbante fjalën përpara se të flisnin anëtarët e Kombeve të Bashkuara. Këtë gjë nuk e pranoi përfaqësuesi nga Rusia. Mbi çbaz propozoni që t'i jepni presidentit të Ukrainës Zelensky fjalën përpara se të flasin anëtarët e Këshillit të Sigurimit. Ata që kanë interes të drejtpërdrejt për çështjen në diskutim mund të flasin përpara anëtarëve të Këshillit. Ky nuk është një veprim i posaçëm i presidencës shqiptare, por një vimësi e një praktike e konsoliduar e këtij Këshilli. Në cilësinë e presidentit të Këshillit të Sigurimit, Edi Rama i ofroi një zgjidhje delegacionit rus në mënyrë që Zelensky të mos e merrte fjalën përpara anëtarëve të Këshillit të Sigurimit. Ka një zgjidhje për këtë, nëse bini dakord, ju ndaloni luftën dhe presidenti Zelensky nuk do të mbajë fjalën. Ajo çfarë bëri të rëndësishëm atë këtu dhe çfarë bën të rëndësishëm për të gjithë ta dëgjojmë e më pas të diskutojmë, vjen nga diçka që i keni nisur ju dhe jo ne. Do doja t'ju paralajmëroja se nëse sot në fakt ju miratoni vendime duke i rënë çekiçit, atëherë presidenca shqiptare do të përballet me një praktikë të dukshme të shkeljeve të Këshillit të Sigurimit dhe natyrisht i bie që të tregoni që me mbështetjen e këtij parimi rregullat nuk vlejnë për ju. Volodymyr Zelensky nuk ishte vetmja përplasje, delegacioni rus kundërshtoi edhe praninë në sallë të ministrit të jashtëm të Maqedonisë së Veriut Bujar Osmani, i cili ishte aty si përfaqësues i OSBE. Po, përfaqësuesi OSBE-s është shqiptar nga Maqedonia e Veriut, por nëse do të ishit më i qartë se cili është problemi, do të isha i lumtur të ndihmoja. Kjo nuk ka të bëjë me shtetësinë e tij. Ne kundërshtuam përfaqësinë në këtë nivel dhe këtë ja bëmë dije dje presidencës shqiptare. Më tej, Rama mori fjalën si përfaqësuesi i Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit, ku jo vetëm mbështeti Ukrainën, por dha edhe një mesazh për Kosovën. Pavarësisht sa përpiqeni, pavarësia e Kosovës është sankcionuar nga Gjykata Ndërkombëtare Penale, kreu i 14 i kësaj karte të Kombeve të Bashkuara. Gjykata Ndërkombëtare Penale nuk mund të shërbejë si pretekst për rëmbim territoresh apo aneksim të palishëm.
Shqipëria e ka bërë zgjedhjen e saj që të qëndrojë të ngrihet për paqen, zhvillimin dhe përparimin, të qëndrojë krah të agresuarit dhe jo agresorit, të qëndrojë për krah dhe me Ukrainën. Përpara mbajtjes së debatit në Këshillin e Sigurimit, dy delegacionet, ajo shqiptare dhe ukrainase, u takuan dhe Rama e Zelenski firmosën deklaratën e përbashkët, ku zotohet se Shqipëria do të qëndrojë krah Ukrainës për aq kohë sa ka nevojë, do të mbështesë Ukrainën që të bëhet anëtare NATO-s dhe do të ndihmojë në rindërtimin e vendit pas luftës. Zotit Canaj, më shpjegoni pak, a e ka të drejtën në postin që mbante si drejtues i Këshillit të Sigurimit kryeministri Rama të bëj atë që bëri? Shqiqani, e para mendoj që Edi Rama nuk e ka bërë vetëm kokë në vetë atë, por mendoj që e reflekton orientimin të cilin e ka Shqipëria. Tash gjithë e dim që në raport me Ukrajinën, e dim që ndrim në botës perëndimore. Do të thot, po të ishte Edi Rama në një vij me shtetet lindore si Rusia, Kina e të tjera, natyrisht që ndoshta do të vepronte të ndryshe. Mirë, po në këtë rast mendoj që qëndrimi i tij ishte si duhej të ishte. Dhe sikur që e thash, po përsëritem prapë, thjesht është reflektim i orientimit dhe i aleancave të cilat i ka Shqipëria sot. Kështu që për mua është krejt okej. Unë nga ju që në soni arritë të kuptoj që ju tregoni që Rama ka një mbështetje shumë të madhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që merë përsi për të bëjë atë lloj përplasje me Rusin. Absolutisht okay. Po. Absolutisht po. Okay. Për shkak se këto takime nuk bëhen bashkë pa u diskutu para praktikisht. Po pra, edhe në fakt në fjalët që thueshin edhe nga pala ruse ishte që të gjitha këto ankesa i kishin dërguar një ditë përpara në presidencën shqiptare, kështu që dhe Rama ka qenë para praktikisht i përgatitur për gjithë situatën dhe tensionin që do krijoj. Vetëm ti marr një mendim edhe panelit, do rikthem sërish aty t'ju pyes pak se sa mund të ndikojë politikisht, ndërkombëtarisht për Shqipërinë ajo që ndodhi dje. Kulluri të bëri përshtypje si është komentuar, ishte ky një show i kryeministrit Rama, ishte ky një moment i mirë për të treguar forcën si shtet, apo si të duke gjitha? Nëse do flasim për forcën si shtet, forca jo ndihet. Unë mendoj që vetëmi problem që u kriju atje ishte disproporcionaliteti i forcës tonë me fjalorin zotit Rama. Për të pati një teprim nga zotit Rama në një përballje direkte me ambasadorin rus. Tjetër gjë do ishte me ambasador serb apo me një vend rajonit krahasueshëm me ne. I vetëm të prim kyqe nga pipamja e gjuhës diplomatike dhe stilistikore, por që Shqipëria është arrestuar qartazi për shkak që të vlerave që jatë besojë me SBA dhe me Ukrajinën dhe me gjithë botën perëndimore. Dhe jemi në antagonizëm për interesat tona në Ballkan me Rusinë, kjo është e qartë. Dhe ky është qëndrimi i drejtë. Unë mendoj që çdo kryeminist shqiptar, çdo president shqiptar, çdo kryetar partie në Shqipëri duhet të marrë të njëjtin qëndrim në raport me Ukrainën dhe me Kosovën. Dy çështje për të cilat edhe politika shqiptare këtu është e fraksionizuar gabimisht. Ajo që më bëri përshtypje dje, Temdhen Sidoreda, ishte qëndrimi absurd dhe i pakuptueshëm i disa eksponentëve të rithemelimit që shprehin solidaritet, bile sovin të keq për ambasadorin rus dhe vlerësonin shumë edhe qëndrimet e Zojit Lavrov. To janë faula dhe gabime shumë të rënda. Të njëjtën gjë që po ndodh. Komenteve që janë bërë sot në televizive po thua. Po patjetër, po janë çmime politike. Njëta gjë që po ndodh gabim dhe në Kosovë, ku në vend që të ndërhyhet, po themi për të ulur tensionet midis kurtit dhe faktorëve ndërkombëtar që janë mbështetësit tan në realizimin e asaj që është qëllimi kryesor i jonë, njohja e Kosovës nga Serbia dhe më tej nga gjithë ato faktorë ndërkombëtar që nuk e njohin ende, opozita shqiptare është arrestuar prap gabimisht ajo pjesë e opozitës, duke po themi mbështetur kurtin në gjithë të valë, po themi, paknajsie që po krijohet ndaj perëndimit, për mendimin tim, jo më rastisht. Qoftë Kosovë, qoftë Shqipëri. Kam vite që jam i shqetësuar për klimën hostile, armisore që po krijohet dhe nga Kurti, dhe nga rithemelimi në Shqipëri, ku në Shtetet Bashkuara të Amerikës, individ drejtues të lartë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndaj Bashkimit Evropian, siç ishte rasti i fundit i sulmit të paprecedent të Albin Kurtit ndaj Lajçak dhe Borrell, dhe këtu shikoj që ka mirë kuptim dhe ka bashkëveprim, aq më tepër nga një grup që veçpallet konservator dhe një kryeminist marksist Kosovë. Këtu pra ka çuditëra të mëdha po ndodhin në të dy anët e kufijit dhe kjo nuk e nderon rithemelimin, kjo nuk e nderon as qeverinë e Kosovës dhe aq më tepër kjo e djeshmja të pëlqen apo s'pëlqen Edi Rama, të e je kundër tij për me goni galin për shumë çështje të cilat ne kemi të njëjtin mendim, padyshim si opozitë që Rama i bën keq këto punë,
nuk ishte dje momenti vëndi dhe çështja për të mbrojtur Rusin. Për të mbrojtur, jo për të mbrojtur Rusin, jo, për t'ju turur Ramës në debatin me ambasadorin rus, sepse ne i kemi të ndara, të qarta interesat tona kombëtare me Rusin në radhë parë dhe me vende tjera që nuk janë dashamirëse ndaj prosperitetit dhe forcimit të faktorit shqiptar në Ballkan. Kjo është 1+1, bëjmë 2. Këta fillojnë pastaj bëjnë 3, bëjnë 4, jo sipërqeu fjalimi si mundet. Ishtë dhe mështë ministrat të jashtë dhe ministrat të jashtë të përdojnë atë gjuhë. Nuk ishte dita, as momenti, as bëndi, po them dhe njëherë të kritikonin Ramën për këtë çështje, përveç se aspekteve, po themi, zhvillimore që kanë diskutim për tjetë. Mund mendoj që Shqipëria për të vetme gjë, ndërkombëtarisht që mund të ngrejë zërin, bëjë debatet, forta, po Kosova dhe të shfrytëzoj çdo kapacitet maksimal diplomatik që ka lidhë vetëm me Kosovën. Kjo është qëllim patriotik, kombëtar dhe duhet ta ketë çdo politikan. Çdo gjë tjetër që del ndërkombëtarisht dhe flet sigurisht presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës është asnjë gjë tjetër vetëm protagonizëm dhe ti kërkon që të dalësh në atë panel, të dalësh në atë panel më tepër se çe. Të kesh pesh diplomatike dhe pesh si shtet, së pari herë duhet të jesh shtet ose duhet të jesh qeveritar i pakorruptuar, duhet të kesh disa arritje në fushën ekonomike, duhet të kesh disa arritje tjera të mëdha në gjitha fushat dhe aspektet e jetës, gjë që Shqipëria nuk i ka, fatkesish jemi të fundit në Europë, jemi krahasohemi me Malin e Zi dhe me Maqedoninë për çdo lloj aspekti ekonomik dhe mbase jemi edhe më mbrapa atyre. Nuk kemi peshë në marrëdhënie diplomatike të mjaftueshme, në disa vende nuk kemi as ambasada, dhe ky është problem shumë i madh, nuk kemi as zyra për të qenë ambasada, por mund të jetë ambasada formalisht, por nuk ekziston, kemi raste ka shumë lidhje. Jo, se duhet të bëj pak bashkëpunim. Pa diskutim që jemi, pa diskutim që jemi me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me BE-n, por nuk e kemi fuqinë. Nuk e kemi fuqinë as të BE-s, as Shtetet Bashkuara. Po ja ta dëgjoj Canaj se të shtën dyrin të ndjes. Çështja është aty që Shqipëria është antare e NATO-s, dhe tani nuk duhet të harrojmë një fakt që Edi Rama atje nuk është vetëm si kryeministër i Shqipërisë, mirë po është kryeministër i një shteti antarit të NATO-s. NATO është një aleancë dhe ajo aleancë e ka një orientim. Politik. Po, çfarë peshë ke realitet se peshë politike ke? Mendoj që Edi Rama e ka bërë punën e tij, madje në këtë rast mjaft mirë. Por shkak se edhe pse është tash kryesues aty. Ja, vetëm një moment se sepse Redi, ajo që thotë Redi është me çfarë force dhe peshë ngres zërin ai për të përplasur me Rusin. Tani, fillimisht, me një pyetje shumë të thjeshtë. Është forca e aleancës. Aha, po prapë, e kuptova shpjegimin tuaj. Tani ne të gjithë dimë që Rama naiv nuk është. I ka të gjitha, vetëm naiv s'është. Ti beson vërtet që u çmend dhe po përplaset me Rusin pa pasur një mbështetje amerikane? Unë besoj si shumë politikanë të tjerë dhe në të shkuarën, ne duam të tregojmë veten më tepër se ç'jemi. Dhe kjo është situatë që ka ndodhur, nuk është se nuk ka ndodhur, dhe nuk e tregojmë me rezultate dhe me veprime konkrete të cilat i vlen Shqipërisë, siç e thash, një fokus dhe një diskutim duhet ta kishte në shfrytëzim, në mendimin tim modest. Unë nuk jam ekspert për pjesën e marrjes së drejtimit të Shitjes së Sigurimit, të shfrytëzonte vetëm për Kosovën, mos të hynte në histori të tjera. Ka shtete, ka shtete boll atje. Pra, shtete shumë fuqishme, më të mëdha të aleancës që janë peshën më të madhe në NATO, si SBA, Turqi, Gjermani, Francë, ose më fal, Franca nuk është. Pra, se cili ka peshën e vetë, po ato kanë mundësin të zgjidhin këtë problematikë shumë të madhe ndërkombëtare, siç është Ukraina. Po, pra, po. Edhe e fatë vetë. Po, pra, po, patjetër. Po, mos është fare po thua, Redi. Pra, fokusi kryesor, qëllimi kryesor duhet të ishte Kosova. Ajo është qëllimi më patriotik që mund të ketë Republika e Shqipërisë. Vetëm të formë, pra, gjithë influencën e saj diplomatike. Se nacionalizmin, aty do të tregonte Rama? Jo, se ç'është nacionalizmi, është gjithë potenca diplomatike që ka Shqipëria do fokusohet te Kosova, nuk ka lidhje me patriotizmin. Nuk është, ne duhet të luajmë maksimalisht për çështën e Kosovës. Kjo është gjithë. Pra Rusia, debati vetëm me Rusin duhet të ishte që lidhej me problematikën e Kosovës atë, me që nuk kanë probleme me Kosovën, me drejtë për drejtë. S'ka lidhje me Amerikën, po flasim për Shqipërinë. Amerika bën me e ka fuqinë dhe kapacitetin me Rusin, apo jo? Ata nuk kanë probleme me u përball me Rusin. Rusia sot është një shtet i cili ka sulmuar Ukrainën hapur mes ditës. Ka i ka dal gjithë aleancës NATO-s kundër, apo jo? Po, shumë, atë besoj. Është shteti fort. Sa çështje?
Jeni kundër pushtimit ukrainis apo pra? Atëherë, pse mos jetë kryeministri i Shqipërisë kundër? Njën vendi janë pranë. Kush thotë mos jetë kundër? Thash ta mbështesi diplomacinë e vet për interesat e Kosovës. Po pra, pse synimi im se lufta në Ukrainë nuk është interes i Kosovës? Se dim është gjë shumë e gjerë se Kosova, shumë e madhe se Kosova, nuk e kuptoni. Është shumë e madhe se Kosova. Jo, po është më e madhe se Kosova, nuk po flasim për drejt për drejt. Mos kemi kakofoni, se kjo do të çik ta kuptosh drejt çështjen. Jo, më kuptoj shumë drejt. Ne jemi pjesë e një aleance politike ushtarake që është NATO. Mhm. Që bëhet bashkë për interesa politike, që do të thotë për vlera që na bashkojnë. Ha, vlerat e lirisë, demokracisë liberale, ku përfshihen ndarja e pushtetit, të gjitha ato principe, okay, si të mbështetet NATO. Përballë kemi regjime autokratike antagoniste. Bides po ta dini mirë, se nuk e di, shumë njerëz para kur ka nisur lufta, ka pasur një deklaratë në 4 shkurt të vitit 2022 për një angazhim për rend të ri botror midis presidentit kinez dhe atij rus. Dhe vazhdojnë ta kenë. Dhe e kanë vazhduar disa herë aleancën. Pra, po jo më vazhdon, bides amerikanët quhen boshit keqës. Është një aleancë, pasaj vazhdojnë BRICS-i e tira me ratë. Pra, ka një kërkesë për rikonfigurim të fuqive. Ne në këto konfigurime politike, ne interesat tona i kemi me SBA-t, NATO dhe aleatë të tyre në përbot, se është Australia, Zelanda, shumë e shumë. Dhe bën mirë faqe ndjekë të një të linjë, këtu të ndalësh. Dhe ne duhet jemi të rreshtuar qartë, siç ata mbrojnë interesat tona, po themi, në Ballkan, ne kemi detyrimin moral të patjetësueshëm të mbrojmë interesat në të Ukrainasve, apo Polakve, apo Baltikut, që kanë 10 vjet janë në presionin ushtarak të Rusisë në kufi. Po si do të mbrojmë? Ashtu. Duke rënë kontributin tënd. S'kemi kontribut NATO, e kemi minimal, modest. S'kemi kontribut ushtarak. E kemi 10 mijë mbrojtje të paqes. Ushtarak. Jo, unë s'kam punuar. Çfarë flet kot tashin falë për. Pse flas kot? Po flet kot se është kontributi jon NATO. Në çfarë kemi çuar 300 trupa në Afganistan? Ky është kontributi. Ta lëm bisedën atë lojën, se nuk e Tomi, pra, me përfundojmë. Jo, më po tash çfarë më bëj. Bisedë po bashkë po flasim se ai është pjesë e panelit tani. Po ne kemi kontributin që kemi. NATO për cilën sa ri Berisha mbori shumë drejt. Ashtu. Mos xhiruar, pra, mos bëjmë ABC. Po pra se s'pas ka informacion fare. Kemi kohë. Kush është informacioni pa ma thuaj disa. Po se ke dhënë një që jemi antar NATO. E di që jemi. Çfarë do të thonë që jemi antar NATO? Me jemi po. Dhe çfarë do të thotë që jemi? Kontributin tonë dinë NATO që në kemi peshën, kemi peshën, kemi një peshë të rëndësishme në NATO. Themi të vërtetën tani mos shihemi mos situatës. Ne kemi atë peshë kemi. Po pra kemi peshën në rol që ke, jemi jemi shteti fundit në NATO, duhet ta themi këtë. Jemi nga më modestët. Kemi rol modest. Po ka që jemi 3 milionë. Për qëllim gjeostrategjik, jemi edhe në NATO. Nuk duhet të flasim pasaj se politika të sigurisë. Se ç'a politike sigurie? Ti s'ke asnjë kapacitet, nuk po fik zjarret. Kemi asaj kapacitet. Po i ke kapacitetet minimale, nuk fik zjarret sot, përdor ushtrim për fikur zjarret. Ne kemi po ushtria mi fik zjarret. Po prapë se e kanë në nivele. Ato në nivele që tani për ato se po se s'ka dosh se një faktën drejtë. Po është shkatruar 30 ca vite ushtria tani tluhen, është shkatruar, është shitur, është plaçkitur i merr dhe reportet. Ideja sa që Redi thotë është nuk jemi për ushtrin tani. Krasu, këtë që kemi të se kanë punuar ministri. Po shumë mirë, do të mbrohe për çka ke punuar, po mos diskutojmë. Do gëzosh, do gëzosh të ndërrisë. Po se paska bën fal, tash këtu nuk është çështë. Po si mos e paska më bërë. Nuk më ke bërë, sa raport, sa reportet ushtarake janë shitur më nga pushteti. Po pse dili ja tema tani? Si çfarë do të thonë kjo? Si çfarë do të thonë? E ke ulur kapacitetin e ushtrisë. E ke çuar në nivel, e them kohë. Okej. Ku po me çfarë madhet? Ke blerë në një ke blerë në pajisje ushtarake mbrojtje. Po, shko shikoj. Po, ti shikoj, po. Ke blerë helikopter, po. Okej. Po tani po them se je fushë. Je pesh, pesh ushtarake, dakor. Nuk mund të bësh një debat në gjithësi se po bënim diskutim tjetër. Nuk duhet dalim. Peshën e Shqipërisë, mesazhi i Redit ose ideja sa që Redi thot është që zoti Canaj a e ka fuqinë reale Shqipëria për të përballuar një debat me Rusinë në një tryezë. Dhe besoj se kuptova atë që thot Kulluri dhe Canaj, që nuk e bën nga mendja e vet, po e bën si antare NATO-s, duke pasur mbështetjen e gjithë vendeve antare të NATO-s, e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po. Ti preki, e para për krahja e Shqipërisë, për Kosovën nuk ka munguar kurrë. Gjithmonë aty ku nuk kemi qenë ne, prap kemi qenë ne si Kosovë, edhe pse ne nuk jemi antare ose UBS, nuk jemi antare organizatës kombeve të bashkuara. Shqipëria e ka bërë maksimumin dhe diplomat të saj që edhe ne të jemi të prezentuar sa më mirë që është e mundur. Ma tje edhe tash, por qeveria jo është në masat të izolimit. Shumicën e punëve që duhet i kryjnë, ne i kryjnë Shqipëria për shkak se neve nuk në takon asë kush. E dyta, të çështja asaj s'ka për ushtrinë, një shtetë antari NATO-s
faktikisht e ka të rregulluar nga NATO apo të para përcaktuar se çfarë roli ka në NATO. Momentalisht Shqipëria e ka rolin kryesisht logjistik. Dhe nëse Shqipëria dëshiron të blej disa tankse apo avion, atëherë që ajo do duhet të jetë me lejen e NATO-s, atje madje edhe i përcaktohet se nga kush duhet të blej, nëse duhet të blej. Si të dronët, si... Qka do qurë? Në këtë kontekst, mendoj që është sa ma e komplikur nëse sa që e shohim ne. Së që shumë mërë ju. Po, prapë po këthejmë të ajo, të dhe të përgraje e shqipërisë për Kosovën, sot, qeveria e Kosovës, po them, është në një izolim, dhe punën e saj, fatë barësisht, e krymë diplomatë shqipërisë. Si ju dukë qëndrimi Ramës për Kosovën? Pse ishte pak të këmateriali, po më thoni ju si e... Po, mendoj që ishte okej. Nga njëherë është mirë dhe të ikë është temës, përshkak se është fakt që nuk mund të krahasosh Kosovën me Ukrajinën si rast, pastaj vetë faktit që Kosovë është e ke fundit një farë produkti, ashtu të themi shpërbërjes së Jugoslavisë, është një situatë komplet tjetër, tani në Ukrajinë po flitet për aneksim, dhe në qovë se ne e krahasojmë Kosovën me Ukrajinën, me Krimen apo Donbasin, faktikisht po e hapim edhe temën e mitërvisës e period si një pjesë e gatshme për të aneksuar nga Serbia. Mendoj që në këtë kontekst Rama bëri mirë që taktikisht të shirat të tekte asaj. Canaj, të lutem, më thuaj pak mendimin tënd për deklaratat së do pyes edhe panelin në studio se e preku më herët kulluri për Lajçak dhe Borrell. Zëdhën si bashkimit e Europian ka dalë të flasë, ata vetë jo për të këtyre një përgjigje, gjitha akuzave të kurtit i cili tha se janë gënjeshtarë në mos gaboj, se s'duhet atë citoj gabim, po diçka e tillë ishte. A, tash të diskursit të cilin po e ndjek kurti, vetë mund të jetë e bukur të e këndshme për vesh dhe për odat në kësa vende që i kanë tradit. Mirë, po në politikët, jashme ajo absolutisht dëmëtanë shumë, dhe tani po e shofim që e faktikisht i kemi këndishtarë, vetëm të pikur të këndishtarë partnerë takë cilët kanë dikuar në kryimin e shtetë. Natyrisht që është pritë, përshka se në vëndjithët me atë që e thashë më njerët, që shtetët e bashkuar më tani pas tamë, veprojnë si një forse për bashkët e Europian në situatë po në këtërkau në të cilëzim të bota. Dhe mendoj që kurti vetë, po edhe të gjithjes qeveritarë të Kosovës duhet të jenë më të kujdeshët në qënë. Si do mos kur është tjala për... Po, ja se edhe të kregjia më ndimojnë, kurti për Lajçak është ndërmjetësues i një anshëm. Tani, unë do doja një opinion nga kulluri, dhe ndërko që kulluri përfundon, do të tërgojë regjis pak një video të Albin Kurtit, se qëfar ka thënë më përpara për Lajçak dhe qëfar thot tani ajo qështja koherencës. Po si të duken kulluri pasaj redi këto deklaratat e Kurtit? Absolutisht, ja më i gabuar që mund bëjë zoti Kurti, dhe çdo faktor shqiptar është krijoi përplasje me faktorin përëndimor, qoftë bashkinë Europian, qoftë e bashkuat e Amerikës. Pa të kësish, kjo është kryer në visjelje me qeverin Kurti, me shpërtaru keq, dhe kjo nuk i shërben Kosovës. Kjo nuk e qështje knajsish, në përqenë Kurti, apës në përqenë unë, për shi ideologike nuk kam një qartë, Kosovës e s'ka dhe shumë qartësi politike. A është ditë temë është kjo, që Kosova, pa shtetë bashkuat, pa BN dhe pa NATO, nuk mund ketë një të ardhme të pavarur, sovrane dhe të begat. Kjo është e qartë. Pa bëjnë dhe NATO s'ka pavarësi, thua. Dhe kjo nuk, më s'ka nevojt të themë më këtë, më përthejmë diçka që e dinë gjithë. Ata që bëjnë, sikur e arrojnë, më duhet të gjenë arsye pëse bëjnë të punë, edhe në Prishtinë, përthejmë, edhe në Tiranë. Sepse më rezulton që Zoti Kurti është një vimësi ku në shdo marveshjet mëshme me Serbinë. Edhe me draftin presidencës Trump, ishte kundër, për shkëmbimin e territorëve, dakord, gjetën një arsye atëherë. Në fakt janë po të një sufler dhe në Tiranë, po të shikoni në mbas. Janë të ndara bloqe tu, fatkesisht. Personat, po fler, jo plasin bloqe. Nga në tjetën, një të gjithë ndodhe tani. Asë me asosacionin, për cilin ka në dakord vetë në horë, nuk është dakord. Me deduksion, u mund të jenë vetëm kash. Ky zotria nuk është dakord që të ketë ecje për para me njoftin reciproke midis Serbisë dhe Kosovës, dhe kjo nuk i shërben
Kosovës. Okay. Redi, si sheti deklaratat? Se dia mund të them shumë për Kosovën dhe për Zotin Kurti, po di një gjë që Zoti Kurti dhe politikanët e Kosovës i kanë interesat e Kosovës mbi interesat e gjithë secilit. Sa do të flasim ne nga Shqipëria apo persona të tjera, ata i dinë më mirë problemet e Kosovës. Unë nuk e di se si mund të pranohet me që përmend marrëveshje për shkëmbim territor, si mund të pranohet i marrëveshje për shkëmbim territor sot në këtë lloj epoke që po flasim dhe me ndërhyrjen më mbrapa në Ukrainë të Rusisë. Pra e gjithë kjo situatë mendoj që ata politikanë e gjykojnë më mirë se kush është interesi më i lartë i Kosovës. Dhe mendoj që interesi më i lartë i Kosovës është të ketë marrëdhënie normale me Serbinë brenda rregullave dhe kushteve që ka përcaktuar BE-ja dhe SHBA-ja. Unë pa diskutim që nuk ndahem nga kjo pjesë, ne nuk kemi ku të shkojmë përtej BE-s dhe SHBA-s, po dhe BE-ja dhe SHBA-ja i kanë thirrur në një negociat. Negociat është negociat. Mbase Zoti Kurti kërkon maksimum, do ta marrë, s'do ta marrë, jo çështë tjetër. Tani, Zoti Canaj, Kulluri dhe Redi, do shohim një video të viteve më parë, sigurisht, duhet të jem korrekte për këtë pjesë, në një periudhë kur Thaçi ishte drejtuesi i presidencës, pra ishte presidenti i Kosovës dhe kishte pak a shumë të njëjta deklarata për Lajçak dhe në atë kohë Albin Kurti e qortonte nga kuvendi. E shojmë pak bashkë se çfarë thoshte Kurti. E bëjmë pak gati? Për pak sekonda do jetë gati. Ka qenë në të njëjtën linjë, pra me të njëjtat komente, bënte Thaçi për Lajçak, duke thënë është një anës, mban kaun e Serbisë në tryezat që ulemi dhe diskutojmë, dhe në atë kohë, nga kuvendi i Kosovës, Albin Kurti kishte deklarata duke thënë se Thaçi ishte anti-bashkimit evropian e të tjerë rrad. Ka përshtypjen Zoti Cana, ju e keni parë apo jo, se po honi gjatë gjithë kohës, e keni parë atë video. Ma komento pak sa ta bëj gati regjia. Pikërisht aty është problemi, këtu treguat thjesht një farë populizmi dhe mos gatishmërie, apo edhe mos dije e Kurtit që të sillet në dialog. Që në fillim, kur është përmend emri i Lajçak si facilitatori dialogut, faktikisht prej shumë politikanëve të Kosovës është pa kozgjasi me rezervë, në mesin e tyre edhe Thaçi. Ka qenë pikërisht arsyeja pse asë Spanja, e Borrellit, mirë po Slovakia, Lajçak nuk e kishte njohur Kosovën dhe natyrisht që gjithmonë njëri e ka dhe një lloj emocioni në këto raste. Çfarë emocioni kishte Kurti te kjo video? Ta dëgjoj pak tani e kam, më thot regjia. Ja ta dëgjojmë dhe do vi tek ti Zoti Canaj, po. Është anti-evropian. Pikrisht në kohën kur presidenti aktual i Kosovës deklarohet hapur si anti-evropian, disa më akuzojnë mu padrejtësisht për anti-amerikan. A i vetë tha jem anti-evropian. Kosova është në Balkan, në kontinentin evropian, e jo në kufi me Meksikën. Presidenti aktual i Kosovës po sillet shumë më keq me bashkimin evropian se sa me Serbinë. Unë nuk jam dakord si kryeministri i Republikës me qasjen ku presidenti flet për Borrellin dhe Lajçakun dhe Brukselin ma keq se sa për Dačićin e Vučićin e Beogradin. Kjo është gabim. Kjo është gabim. Vjen keq gjëja e humbur reagimin e Kullurit se po e shifte për herë të parë videon, më të kujdesshëm herë tjetër. Kulluri si të duk? Kur përshtyn lart u bie në fytyrë. Është fiks tekstualisht ajo që fjalë për fjalë. As nuk e heq asgjë. Kur përshtyn lart u bie në fytyrë. Kaq, po kam çfarë tema, kam 2 vjet që flas për këtë çështje. Është e qartë konsistenca. Është pak a shumë, thuajse i njëjti skenar dhe e njëjta gjë që është duke ndodhur, ë, do të thënë Borrell, Lajçak, Brukseli, un jam pro tyre, thoshte, presidenti aktual për Thaçin është kundër, më akuzojnë mua për anti-amerikan, por ata janë anti-bashkimit evropian. A ka ndonjë koherencë në ndonjë deklaratë të viteve më parë Kurti me sot? Canaj? Shqiçani, tani dua të them diçka që mund të tingloj pak më egë. Në qoftë se shihni fotografinë e takimit, aty ishte ullur Borrell, Lajçak, Vučić dhe Albin Kurti. Që të katërtit, pas shpalljes pavarësisë, as njeni nuk e njeftin as simbolet e Kosovës, as himnin e Kosovës, madje as pavarësinë.
për t'ju përgjigjur, për t'ju përgjigjur edhe një bashkë debatuese. Tani Kurti po ballafaqohet me realitet. Për shkak se është krejt ndryshe, gjithë e dim që është krejt ndryshe kur je në opozitë dhe kur merr obligimet të qeverisës. Natyrisht që janë tani temat e jetë të rënda. Dhe nuk mund të qeverisët duke bërë populizëm, për shkak se duhen veprime konkrete. Kurti e ka problem që ta të i kaloj vetë vetën, edhe në marveshje pikrisht për shkak të këtyre deklaratave të mahershme, madje edhe veprimeve të tij të mahershme. Gjithë e dim që nëse kaloni në përqendër të Prishtinës, janë një dy përmendorit, një dy trive, që janë vdek për kauzat e po them të rajshme ma djetë ku. Dhe natyresht që ajo mund të ketë kosto, pasta edhe në zgjedhjet të cilat pritët të ndodhin më së vonë edhe një vetë. Dhe tani kur t'jesht një situatë të tilë, që t'jesht i duhet ta te kaloj vetë vetën. Mirë po, në qofë se shofim edhe një nga një këndvështrim tjetër. Gjithmonë, kur Kurti bie në sondazhe, mirët një veprim, ashtu të them populist, prekje në ndonjë konflikt që të prek në sentimentin nacional dhe nacionalist populatës dhe të ngrit pak edhe votën. Kështu që kam përshtypjen që as Kurtit, si njëjtë si kur edhe Vučićit, nuk jo interesan fare Mitrovica e Veriut. Thjesht është një populizëm për pojena politikë. Mirë, interesante ishte në fakt edhe për ta parë edhe për ta ndjekur deklaratën e vetë Kurtit, të viteve më parë me atë se çfarë ndodhi vetëm pak ditë më parë në Bruxelles. Ta Thaçi, anti-Borrell, anti-Lajçak, anti-Bruxelles e të tjerë me radhë. Tani besoj me ndonë njësoj si Thaçi në atë kohë. Faleminderit shumë, Canaj, për ndërhyrjen sot në program. Ishte shumë kënaqësi, faleminderit. Ishte me zotin Canaj, lidhje direkte nga Prishtina, ish diplomatin në Kulluri, faleminderit. Faleminderit ju. Interesante ajo e Kurtit. Prej kosh. I the gjitha, faleminderit Redi shumë për prezencën edhe në studio.